kur ke një hall, nuk bën dot stadiumin. Ndaj dhe ishte vendimi i drejt që me stadiumit dhe 404 apartamente për ata që humbën shtëpinë nga tërmeti, të zgjidhnim strehimin e njerëzve, të jepnim atyre prioritet dhe të kemi mundësi ta bëjmë stadiumin mandati që vjen. Në momentin që duhet merrnim një vendim me shkollat që prishi tërmeti, nëse do ndërtonim këto 11 shkolla ose ristrukturonim, apo nëse do bënim tregun e fruta perimeve, atëherë duhet merrim një vendim në pamundësi për t'i bërë të dyja, Redi dhe Këshilli Bashkiak, u sollën si çdo familje e mirë shqiptare, than, fillimisht të rregullojmë fëmijët, pastaj tregjet edhe gjithë punët e tjera, dhe tregu do të bëhet mandatin e dytë Redit. Për gjithë ata që patjetër kanë dëshiruar dhe me zipresim rehabilitimin e parkut të madh të qytetit, prap duhej merre një vendim. Dhe vendimi ishte do bëjmë 6 kopshtet me që u dëmtuan apo mund të bëjmë parkun tani. Dhe patjetër që mirë do ishte t'i bënim të gjitha, por besoj e tieni e tha me drejt, është shumë e rëndësishme të themi të vërtetën. Në kohë pamundësie, si çdo familje respektuar e Kavajës, zgjodhëm që të bënim kopshtet dhe çertet dhe në këtë mandat kemi mundësi të bëjmë parkun. Motra dhe vlezër, është shumë e rëndësishme të kuptojmë që me njëri tjetrin duhet të flasim hapur. Ndaj edhe në këtë fushatë unë kërkoj që secili për jush të angazhohet për të folur me zemër në dorë me njerëzit. Unë e di që është shumë kollaj të gënjesh. Edhe e tha e tieni, ti mund të premtosh autobus falas, aviona falas, trena falas, ti mund të premtosh çdo gjë falas. Kavaja, Shqipëria e provojnë atë sistem, sistemin e komunizmit ku çdo gjë ishte falas dhe në fakt u varfëruam të gjithë njëkohësisht. Është shumë e rëndësishme të kuptojmë që ne jemi skuadra fitimtare. Fitimtari nuk mund të gënjej, fitimtari nuk mund të sajoj rena për 3-4 vota, sepse si fitimtar, në datën 15 maj, Partia Socialiste dhe Redi Krali do vazhdojnë ta qeverisin Kavajën dhe nuk e kanë luksin të gënjejnë, nuk e kanë cipën, nuk e kanë paturpsin që të gënjejnë. Ndaj dhe miqtemi, ne do themi vetëm të vërtetën, do themi vetëm gjërat që mund bëhen, do themi vetëm gjërat që mund të realizohen, do themi vetëm premtimet që mund të përballohen, sepse është shumë e rëndësishme të sillemi si fitimtar. Ai që e di, unë i kam parë sondazhet në Kavaj, kam parë sondazhet në Tiranë, kam parë sondazhet në Kamës, në Vlorë, në Rrogozhin, ne jemi fitimtar në të pesta bashkitë. Por duke qenë se jemi fitimtar, nuk mund ta hipi vetja në qef, nuk mund të jemi arrogant, edhe nuk mund të themi dokra që si mbajmë dot. Ndaj është shumë e rëndësishme t'i shohim njerëzit në sy, t'ju themi pse i kemi marrë këto vendime, pse kemi bërë pallatet dhe stadiumin do ta bëjmë tani, pse kemi bërë shkollat dhe parku do ta bëjmë tani, pse kemi bërë kopshtet dhe tregun do ta bëjmë tani, se duke thënë të vërtetën, duke i parë njerëzit në sy, duke i premtuar gjërat që mund të realizohen, do gdhihemi fitimtar në 15 maj të hënën për të vazhduar punën për bashkinë e Kavajës, për Shunein, për Luzin, për Helmsin, edhe për Golemin e dashur. Ndërkohë, ju e dini, unë s'jam ai soj politikani ose aktivisti që specializohet duke shartë tjerët.